Vitet e fundit të shtuar interesi femrave për të mësuar makinën dhe ridhimisht për të regjistruar në autoshkolla për të marrë një urit e nevojshme. Neri Tancuni, instruktor autoshkole, një kosis dhe inxhinier, u shpres se nuk janë vetëm zonjushat që janë të interesuar të marrë një patent, por ka dhe moshat të mesme të cilat regjistrojnë në për autoshkolla. Vitet e fundit treni ka qenë gjithmonë në rritje edhe besoj se kjo duhet të vazhdojë për disa faktorë. Po të marrë një shembull për shembull që nga 2005 që kam filluar unë, në atë vit ka qenë përqindja meshkuj-femra ka qenë më pak se 15%, le themi 12-13%. Pasaj duke arritur vitet ajo ka qenë në rritje. Kam nxjerr disa statistika kështu të këtyre viteve të fundit për shembull. Në 2017 ka qenë 29%, në 2019 ka qenë pothuajse aty 30%, në 2020 ka qenë 33%. Megjithëse ka qenë një vit që ka pasur edhe pandemia ishte, po kishte domethënë kërkesa, dhe në 2021 ka qenë akoma në rritje, ka qenë 47% që i bie afërsisht gjysma të jenë të gjinisë femërore. Domethënë po i afrohet trendit që të jenë gjysma meshkuj dhe gjysma femra. Cila është mosha ose grupmosha më e kërkuar e femrave? Tek femrat fatikisht janë të dyja grupmosha. Përderisa shumë vite ato kanë pas dore këtë pjesë, i bie që ka pjesa e grupmoshave, domethënë nuk mund të themi që është vetëm te moshat e reja siç është te meshkujt, por tek femrat është dhe një moshë mesatare, le të themi, sepse është nga ajo që ndër vite ato kanë neglizhuar këtë pjesë. Në Timon, sipas Çunit, më të kujdesshme janë femrat në krahasim me meshkujt. Themi se femrat janë më të kujdesshme në dizajnin e makinave. Po, si karakter, si natyrë, janë më të kujdesshme gjithmonë, sepse ato nuk bëjnë për shembull veprime të cilat mund të sjellin asnjë rrugor përgjithsisht, domethënë të karakterit që të konsumojnë alkool në krahasim me meshkujt ose të karakterit që të ecin me shpejtësi tenore të lejuara. Përgjithsisht janë më të kujdesshme se femrat, gjithmonë kur ato janë të afta aq sa duhet në drejtim e mjetit.